Lali Erin, kryebashkiakun e Tiranës, të cili grup do... Nuk e një fare. Pse? Se një fare. Për Zotin se një fare, nuk e di kush është. Mos ndoshta atë këngën të ka Lali Shpirt, po të hym pak në teori, teori konspirative, këtu mos e keni bërë për Lalin. Nuk e njoh për Zotin, mos kërko të futem. Nuk njeh kryebashkiakun e Tiranës? Nuk e njoh për Zotin se njoh. Është ai që çdo ditë mbjell pemë. Nuk e njoh, vëlla, unë njifsha për Luxim Bashën atë që ka qenë kryetar bashkie, nuk e njoh këtë tjetrin, nuk e njoh. Se njoh, se kam lejt, mirë, unë jam gjithë këj këngëtar, asnjëri nuk jam dekoro, dash nga presidentin, dash nga kryeministrat, në vend parë Ballkan, pse se jam gabel, çatë prish punti. Ylli Bakën e kam vlla, e kam mik, kam dalë me Ylli Bakën, është dekoruar, bravo i qof, se është nga Memalia, apo nga... nga vendet anë që knonë edhe atë që e bon Ylli Baka se bon njeri. Unë nuk kam nevoj që më dekurojnë ato, se më dekuron njerëzimi. Edhe din fort mirë kush është ma i pari në Balkan, se si kam pa, nuk i kam pa as në ndër, as kësu realitet, njeri si puna ime. Me mburë vetën, pse me mburë vetën? Ti më dekurojnë, unë më jep ti mu gratët, unë thash pas fitovi Lulëzim Bashën, do ike vla nga Shqipëria, do tale, do mblet Turku. Shqiptarën e blen Turku, ose e blen Moskov, Rusia, ose e blen Gjermania, por e po e blen, e blen. Po të them sincerisht që e blen. Ok, vazhdojmë, realisht, nuk e prisa që tishe ka që sincerë të intervjize, jam duke shijuar pa fund intervjizë. Jo, unë po them drejtësin, se në gjithë njerëzit e kam parë Mandin e Nishtullë, që ka bo Mandin e Nishtullë për tritë, Ronaldo, se ka bo njeri ku kam qenë 16 vjeqë. Jam datë lindja 1991 5 shtatorit, jam binjak. Nonës i ka dal njëri me kra, i ka thonë, ka dhuru zotin natën dhe ditën. Unë ja kam thonë gjithë njerëzimit, unë jam hona e vlaj jem është djeli. Besoni juve sepse zoti e qonë djelin për ditë dhe përëndon për ditë. Besoni ju këtë pakten, nuk e besoni me meditime, me lutje, me sheshde. Besojni me muzikë, pra di gjoni, se shifit në ku do dilni. Unë nuk du të flasë për politikë, unë nuk jam politikë. Po që ofse hapet politika, gjyshi i më shinternu. Gjyshi i nonës te më shinternu. Nga Enveroxha. Gjyshi i nga nona i më shamdia demi, një vgjith tropoja, një vgjith malësia. Kër shkon të gjyshi i me për mike malësorët, e thershin delen, edhe i thoshin e në Verogjës, qa e hongri ujku, pse e numëron të pra delet aji. E din dhe shdo shpi qa kishte, respekti madhe dhe njerëzimi, am dia demik laf, varros janë i lëkurën deles ose keqit ose dhis, më e në tokë, qa thuni, shkruen e aty, e ka hongër ujku, qa donë me bogi? Ku do me dalë? Do me dalë tu për njerëzimi, një ka fut në burg, e ka bo këtë, mus më ka bo gjo, më ka kalu prej malit zi, kur kam kalu atëhere, që e thash pëse më le këtu, i thash krye ministrit, këpton, ta sjaroj këtë mua bërë. Ramës. Po, vla, pëse më le këtu, vla, tim të gjithë të kaloj. Më kalovi, edhe më futi mërënja dy ditë mira, ta di gjithë populli shqiptarë, dhe kam firmos aty që s'kam punë me policion. Unë personalisë i mandu një shlo, unë nuk kam frikë fare. Unë nuk du vetë që t'i futen politikës, se pasha zotin e madhë, gjysë milioni, jevgjë edhe gabel, vinë mrapa me, unë nuk du t'merë me politikë, unë du muzikën. Mboni mua te qa du unë, do një njerëz ju, do një njerëz, po, merë një njerëzit me t'mira, do vinë njerëzit mas juve. Jo, me t'kesh vla nuk merë, do t'as një, se vdesin, e mërë t'zotit, e mërë t'Allah, gjele, gjelale, do vdesin aty, s'ta japin shpirtin ty. Njerëzimi do punë, do punë Allah, do punësu Allah, ne këna qenë gjitha ne, këna qenë Gjermani, Zvicër, në Amerikë, në Londër, s'ka asë një njeri vetëm i didjele, me familjen, gjithë njerëzimi me familjen, delë hanë e pinë, vetëm tuke ne ka rrumë palë, po bojë pra, që po prejtë? Mirë, leta lëmë pas këtë pjesë dhe të flasëm për gjërat bugrat, të kënga magjike, ke menduar të marrësh pjesë? Ronaldo, nuk du të ofendoj njëri. Nëse donë këtu të kjoj televizion që jam sot, nëse do tjetë nej program për këngë magjike, asi që shte ke kjoj program, flasë, ke kjoj televizion, të Ora News, do të vi me kënajsin më të madhe. Po pëse jo të këngë magjike? Edhe të top shenë edhi e shkoj.
me kënaqësi më të madhe. Po te ty një herë radh par, te ty jam kështu zjarr. Jo, ne e vlerësojmë shumë, po pse jo te kënga magjike? Jo, nuk dal aty se nuk vlerësohem. E di fort mirë që nuk vlerësohem, Ronaldo. Po pse se Flori Mumajesi për shkak të Top Festi me Tallava, ka bërë namin. Po deshte Flori Mumajesi që në fillim kate gila baba, më kishte vlerësu, s'm kishte lënë kështu. Po ta them sinqerisht. Ja kam shumë gjëra me të gjithë. Nuk e kam vetëm aty. Ku do të kapesh, do t'i them të gjitha sot, nuk mune më me majtë më. S'mune më, sepse nuk po vlerësoj talenti im, pse jam gabel. Di me folë Shqipon. Jam rritë në Shqipëri. Nuk i them vetës gabel, jam me pasaportë shqiptare. Dhe ti hapin sytë mirë. Njerëzit dhe veshët dhe një gjojnë se çfarë po ndodhë. Mandi, realisht për ti të gjithë e vlerësoj shumë sinqeritetin tënd dhe që je pa kaq shumë komplekse.